Ju falemderit gjithëve, ju falemderit nga zemra për këtë pritje të shkëlqyshme. Një duart rukitje të madhe për kandidatin tonë, për Visar Azemin dhe prezentimin e bërë. Dashur qytetarë të Ferizajit, miq të shtëpisë më të madhe demokratike të lidhjes demokratike të Kosovës, mirëdita të gjithëve, është një ndjenjë e jashtëzakonshme të jem sot këtu mes jush, në këtë qytet krenar, jashtëzakonisht krenar, në këtë krye qytet të punës, të nderit dhe të vetë shpresës. Ferizaji është krye qytet i punës. Është ndjenjë e veçantë të jem në këtë vend që gjithmonë ka ditur tezë përpara, të ndërtoj, të zhvillohet, t'jap shembull për gjithë vendin, me duart pastra, punë ndershme, jetë të dinjiteshme, si të çdim familjet e Ferizajit. Sepse Ferizaji nuk është thjesht një qytet i zakonshëm, Ferizaji është zemra e ekonomisë sonë, është zemra e industrisë, është qendra e ndërmarrësisë, është djep i rinisë dhe energjia që çon Kosovën përpara. Ky është qyteti i punëtorëve, qytetarëve punëtorë që nuk ndalen kurrë, i bizneseve që hapin dyrë çdo ditë, i rinisë që ka plot ide energji, i familjeve që sakrifikojnë gjithçka për fëmijët e tyre. Ky është qyteti që nuk pranon të mbetet prapa dhe prandaj të jem këtu sonte mes jush, është përgjegjësi e madhe, është nder i madh, është emocion i veçantë. Por sot kur e shohim gjendjen e Ferizajit tuaj, e kuptojmë se ky qytet nuk është aty ku duhet të jetë. Shumë është premtuar, pak është bërë. Shumë është folur, pak është bërë. Shumë është propaganduar, pak është realizuar. Dhe kjo është padrejtësi e madhe për qytetin që është generatori i zhvillimit të Republikës Kosovës. Prandaj themi se Ferizaji meriton qeverisje të ndershme, meriton projekte të mëdha, meriton vizion të qartë, meriton kujdes veçantë, Ferizaji e meriton lidhjen demokratike të Kosovës. Për vitet të fundit me radhë, pushteti lokal dhe ai qendror kanë dështuar në Ferizaj. Në vend që të përkrajnë biznesin, ata kanë ngurfatur ata. Në vend që të investonin për të rit, ata i kanë lënë të ikin ata, duke zbrazur qytetin nga energjia e tij e madhe. Një vend që të ndërtonin shkolla moderne, kanë lënë klasa të servitruara. Në vend që ndërtonin hapësira për fëmijë, ata kanë lënë beton, boshllëk e mungesë. Dhe kjo nuk është vetëm një çështje politike, kjo është çështje e përditshme e jetës së secilit qytetar Ferizaj. Ferizaji nuk e meriton këtë trajtim, nuk e meriton këtë dështim, nuk meriton premtime të thata më. Ferizaji meriton punë, Ferizaji meriton vizion, Ferizaji meriton zhvillim, Ferizaji e meriton kryetar Visar Azemin. Visari është shembull më i mirë i asaj që Ferizaji ka dhënë gjithmonë. Njerëz të arsimuar, njerëz të shkolluar, njerëz profesionist, menaxher e udhëheqës të suksesshëm, lider të respektuar në Kosovë dhe jashtë asaj. Visari është një profesionist që ka punuar në çdo vend të madh, me shaja të mëdha, në institucione që kanë sjellë vazhdimisht zhvillim. Ai është një profesionist që ditë menaxhoj, ditë planifikoj, ditë ndërtoj, ditë të udhëheq me një qytet të madh siç është Ferizaji. Ai është një qytetar i këtij qyteti që i njeh hallet tuaja, i ndjen sfidat tuaja, që është i gatshëm, shumë i gatshëm të marrë përgjegjësi dhe të sjellë ndryshimin që Ferizaji vërtet e meriton. Dhe Visar Azemi nuk është vetëm kandidat i lidhjes demokratike të Kosovës, ai është kandidat i shpresës, kandidat i punës, kandidat i së ardhmës, sepse ai e kupton se Ferizaji nuk mund të jetë qytet i stagnimit, por duhet të jetë qytet i përparimit.
Nuk mund të jetë Ferizaj qytet i dështimit, por duhet të jetë qytet i suksesit. Dhe Visari nuk është vetëm, me vete ka lidhjen demokratike të Kosovës, ka dhe një ekip të shkëlqyshëm për kuvend komunal, me mësus, mjek, inxhinier, fermer, të rinë e të reja, qytetarë të ndershëm, që hynë e vazhdojnë të bëjmë politikë për të shërbyer e jo për të përfituar. Dhe ne bashkë me ta do të bëjmë këndryshim, sepse LDK nuk është vetëm një parti, LDK është lëvizje shumë e madhe, nuk është vetëm një listë kandidatësh, është ekip i madh profesionistës. Prandaj ju ftoj për një drukitje të madhe për ekipin e kandidatëve tonë për Asambleje Komunale në 2 kratë e mi. Ferizaji me këtë ekip ka projekte konkrete, ka plan të madh, ka ide të mëdha për zhvillim ekonomik. Ka plane për shkolla moderne, mësim tërditor, klasa me teknologji, për mësim cilësor për familjet tuaj. Ashtu siç po bën lidhja demokratike e Kosovës-Prishtinë, ashtu siç do të bëjnë në secilin qytet që do të qeverisë, këtë praktik do të asjellim dhe këtu në Ferizaj, që çdo fëmijë i Ferizajit të mësoj gjatë gjithë ditës në shkollat e tyre. Ferizaj ka nevojë dhe për qendra shëndetësore funksionale, me spital të pajisur, me mjek të përkrahur, ka nevojë për hapësira publike, për parqe, për fusha sporti, për qendra rinore. Ferizaj ka nevojë për rrugë të reja, për infrastrukturë moderne, për transport të rregullt. Mbi të gjitha, Ferizaji ka nevojë për dinitet. Dinitet në qeverisje, dinitet në përfaqësim, dinitet në trajtim, dhe këtë dinitet mund të jep vetëm një shtëpi politike, këtë dinitet mund të jep vetëm lidhja demokratike. Dhe sonte nga këtu, nga ky qytet, po vim me një kushtrim të madh, me kushtrimin e rilindjes së shpresës në këtë qytet të lënë pas. Në këtë sallë, në këtë bim, ne nuk jemi vetëm për një qytet, ne jemi për një kauzë shumë të madhe, sepse këto zgjedhje të tetorit nuk janë vetëm për Ferizajin, nuk janë vetëm për një kryetar komune, këto zgjedhje janë edhe për Ferizajin, edhe për kryetarin e komunës, edhe për vetë Republikën e Kosovës. Janë mbi të gjitha për lidhjen demokratike të Kosovës. Kur Ferizaj ngrihet e gjithë Kosova. Kur Ferizaj fiton e gjithë Republika e Kosovës. Kur Ferizaj jep mesazh, e gjithë Kosova dëgjon, dhe mesazhi duhet të na vi i qartë dhe nga Ferizaj me 12 tetor. Është koha e madhe për ndryshim, është koha e madhe për shpresë, është koha për lidhjen demokratike të Kosovës, Visar Azemin dhe ekipin e tij në këtë listë. Sepse LDK është parti e shtetit, LDK është parti e institucioneve, LDK është parti që nuk e sheh pushtetin si privilegj, por e sheh si përgjegjësi, si nder, si kënaqësi jetësore e profesionistëve tanë, e udhëheqësve tanë. Është partia që nuk mashtron, por punon. Është partia që nuk ndahet ka populli, por është gjithmonë në krah të popullit. LDK nuk është vetëm histori, është e tashmja, është dhe ardhmja e Republikës pa asnjë dyshim. Prandaj, sonte nga Ferizaji, nga ky qytet i punës dhe i rinisë, ne japim mesazhin se LDK është gati sërish. Është gati të udhëheqë me vizion, është gati të udhëheqë me përgjegjësi, është gati të udhëheqë me besë. Është gati të kthejë qytetarëve të Ferizajit dinjitetin dhe vendit perspektivën e munguar. Është gati ta çojë Kosovën drejt së ardhmës euroatlantike. Prandaj, le të mobilizohemi të gjithë, të ecim derë më derë, lagje më lagje, fshat më fshat, të flasim me çdo familje, të bindim çdo qytetar,
të tregojmë se vota e mbështetja për LDK-n është vot e mbështetje për shpresën, vot e mbështetje për punën, është vot për dinitetin, është vot për të ardhmen e Republikës Kosovës. LDK dje, LDK sot, LDK nesër, LDK për gjithmonë. Ferizaj është gati, ju qenë keni gati, lidhja demokratike është gati dhe bashkë me 12 tetor, le ta kthejmë këtë qytet në motor të fitores sonë të madhe që po na vjen gjithandej në Kosovë. Zoti e bekov Ferizajin, Zoti e bekov lidhjen demokratike të Kosovës, Zoti e bekov Republikën e Kosovës. Ju falenderit nga zemra gjithëve. Këtë transformim të Ferizajit nga qytet i betonit në një qytet jetueshëm mund ta bëjmë veç ne. Dhe këtë do ta bëjmë bashkë me 12 tetor, sepse ky qytet ka nevojë për një energji të re. Ky qytet ka nevojë për një kryetar të ri e qeverisje të re. Ky qytet ka nevojë për një kryetar që nuk e ka prioritet betonin e dostat, por e ka prioritet qytetarin. I ka prioritet fëmijët që na janë mshel në shtëpi se s'kan ku me lujt jashtë. Nënat e reja me karroca që nuk kanë trotuar me ecë, gratë të moshuare që nuk kanë ujë me pi e duhet me mbush ujë në përpuse e bunare. Të dashur qytetarë, është momenti jonë. Është momenti për një kryetar të ri, një ekip të re, një qeverisje të re dhe është momenti i lidhjes demokratike të Kosovës që me 12 tetor bashkë do ta kthejmë Ferizajin tek qytetarët. Fatkeqësisht, sot Ferizaj nuk është i qytetarëve, e as për qytetari. Për 8 vjet qeverisje, kryetari Niki Agim Aliu Ferizajin e ka trajtu si me pas qenë pronë private e tij. Vendimet për të ardhmen e qytetit janë marrë me një rreth ngushtë njerëzve. Prej tij dhe dostav tij, në kafe, restorane, në terë, e të mbyllun e larg prej qytetarëve. Për 8 vjet Ferizaj është qeverisë prej një grupi të vogël interesi. Prioritetet e qytetarëve të Ferizajit, Agim Aliu bashkë me dosta i ka caktuar në tavolina të drekave, darkave, në kafe e restorane. Prioritetet për qytetarin i kanë caktuar varësisht prej koeficientit ndërtimit, pra koeficienti i ndërtimit ka qenë kryesor i kësaj qeverisje në ikje e jo nevojat e qytetarëve.